Unë shoh se bashkimi Europian është më i gatshëm për Ballkanin se sa Ballkani për bashkimin Europian, tha për CNBC Miroslav Lajçak, profesor special i bashkimit Europian për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës. Antarësimi në blok është një proces rigoroz dhe shpesh kërkon kohë që përfshin disa faza negociatash dhe reformash për të siguruar që një vend kandidat të përmbush standardet gjyqësore, administrative dhe ekonomike të bashkimit Europian. Lajçak tha se në të kaluarën vendet e Ballkanit perëndimor kanë hezituar të angazhohen me të vërtetë në reforma të tilla sepse ata nuk besojnë në një të ardhme të vërtetë europiane ose sepse mund të përmbushin realisht kërkesat. Por gjithçka ndryshoi me shpërthimin e luftës në pragun e Europës në shkurtin e 2022-shit. Disa dit pas pushtimit rusë së Ukraina, Moldavia, Fqinje dhe me njëherë pas kësaj, Gjorgjia e Afërt aplikuan për statusin e kandidatit në Bashkimin Europian. Deri në fund të 2023-shit, Bashkimi Europian kishte nisur bisedimet e pranimit me Ukrainën dhe Moldavin dhe i dha Gjorgjis statusin e kandidatit, duke i shtuar vrudh projektit europiane, duke sinjalizuar shpres të për të rirë për antarët e tjerë të ardhshëm. Ukraina, Moldavia dhe Gjorgjia kanë si edhe energji dhe angazhim të freskët, diçka që pothuajse ka humbur në Ballkanin Perëndimor, tha Miroslav Lajçak. Tani është shumë e qartë se Bashkimi Evropian është serioz, megjithse Ukraina, Moldavia dhe Gjorgjia janë jashtë Ballkanit Perëndimor dhe janë pjesë e ish-bllokut lindor të Evropës. Lajçak tha se përparimi duhet të shtyjë rajonin përpara në bisedimet e pranimit. Negociatat janë duke u zhvilluar aktualisht në të gjitha vendet përveç Kosovës. Një kandidate e mundshme për antarësim, por Lajçak vuri në dukje se kjo hapje mund të mos mbetet pafundësisht. Treni është këtu dhe treni është gati të largohet nga stacionin. Nëse ata nuk vinë në bord, ata do të humbasin një mundësi të madhe historike, tha ai. Serbia, për shembull, vendi më i madh në rajon, dënoi me zë të lartë pushtimin rus të Ukrainës, por rezistoi vendosjes së sanksioneve ndaj këtij vendi. Në të vërtetë, Beogradi është përplasur shpesh me aleatët e tij perëndimor për çështjen e politikës së jashtme dhe vazhdon të mbajë linjën e ngushtë me Rusinë dhe Kinën. Ndërkohë, si Moska ashtu edhe Pekini kanë kërkuar të forcojnë ndikimin e tyre ekonomik dhe politik në Ballkanin Perëndimor në një përpjekje të mundshme për destabilizuar rajonin dhe më gjerë. Megjithatë, Lajçak këmbgul se asnjë vend nuk mund të konkurrojë me Brukselin për sa i përket investimeve dhe ofertave tregtare. Një proces i besueshëm zgjerimi është përgjigjja më e mirë ndaj çdo ndërhyrje të palëve të treta, tha Miroslav Lajçak. Do të ishte ekonomikisht çmenduri për vendet europiane të shikonin diku tjetër, tha ai.